Dhëndri vritet me dru pas koke nga njerëzit e gruas. Një ngjarje rënd raportohet të ketë ndodhur në zonën e Maqellarës në Dibër. Si pasojë një konflikti në familje, një person ka humbur jetën dhe një tjetër është plagosur. Viktima mësohet se është vrarë me dru pas koke brenda në banesë nga të afërm të nusës së tij. Sipas informacioneve paraprake, viktima një ditë më parë kishte plagosur kunatin me thik gjatë një konflikti familjar.